Qytetarë të Republikës së Kosovës, të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës, të nderuar shkëlqësi ambasador, të gjithë të tjerë të pranishëm në këtë seancë konstituive, si dhe ju media që po e përcjellni këtë seancë. Më lejoni së pari t'ju falenderoj për besimin e dhënë në udhëheqjen e legjislaturës së 10 të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Sot e marr këtë detyrë me vedije të plotë për peshën kushtetuese që ajo mbart dhe me respekt të thellë për vullnetin e qytetarëve që na kanë sjellë këtu. Dhe këtë besim do ta nderoj me punë të përditshme, me transparencë, por po ashtu edhe me përkushtim të plotë. Të qenit në kryet kuvendit do të thotë të shërbesh Republikës, rendi demokratik dhe besimit publik. Kuvendi është shtëpia politike e të gjithë qytetarëve tanë, edhe atyre që pajtojnë me ne, edhe atyre që mendojnë ndryshe, sepse shteti ju shërben të gjithëve. Detyra ime do t'jetë të siguroj që kuvendi të funksionoj me dinjitet, transparencë dhe me respekt të ndërsjellë, në përputhje të plotë me kushtetutën, ligjet dhe praktikat më të mira parlamentare. Do të sigurohem që secili prej jush ta gjej hapësirën e vet këtu me të njëjtin dinjitet dhe me të njëjtin respekt. Nga se një kuvend funksional është parakusht për një shtet të fortë dhe një demokraci të qëndrueshme. E di që kemi ardhur këtu me histori të ndryshme politike, me qëndrime të ndryshme, me bindje që shpesh nuk përputhen, por sot në këtë sallë ne kemi një detyrë të përbashkët. Tu shërbejmë qytetarëve me ndershmëri, me përgjegjësi dhe vizion, sepse ata presin nga ne zgjidhje, punë konkrete dhe bashkëpunim për të mirën e përgjithshme. Pavarësisht se dallimet tona janë reale, përgjegjësitë i kemi të përbashkëta. Kuvendi është vendi ku përballen dhe merren vendimet, por ky institucion përtej rregullave dhe procedurave është vendi ku qytetarët e matin seriozitetin ton. Ata e shohin nëse dim të dalim nga llogaritjet ditore kur preket e ardhmja e vendit. Prandaj ju ftoj që debatet t'i zhvillojmë me argumente, kritikat t'i shoqërojmë me përgjegjësi dhe dallimet t'i mbajmë brenda respektit të ndërsjellë. Nuk është e nevojshme të mendojmë njësoj, por është domosdoshmëri të punojmë në të njëjtin drejtim në shërbim të Republikës së Kosovës dhe në shërbim të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ne sot debatojmë lirshëm në këtë sallë fal sakrificës së madhe të popullit tonë për liri, përfshir luftën çlirimtare të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe kontributin e madh të grave dhe burrave që dhanë gjithçka për vendin. E sot këtu, në këtë pasditë vim, pasi gjatë tërditës kishim seancën gjyqësore ndaj ish-krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Historia e popullit shqiptar të Kosovës është e qartë dhe është e drejtë. Lufta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës ka qenë luftë e drejtë për çlirim. Dihet kush ka qenë agresori, dihet kush ka bërë krime në vendin ton, ato janë të regjistruara dhe të dëshmuara nga bota mbar. Ato krimi janë kryer nga Serbia, e cila kur asnjëherë nuk u përball me drejtësinë në mënyrë serioze. Përkundrazi, kriminalët e luftës u ricikluan në pushtet e u amnistuan. Ne presim që ish-krerët e UÇK-s të kthehen sa më parë në vend dhe tek familjet e tyre, dhe që këto orvatje të prokurorisë të marrin fund sa më parë. Për këtë duhet jemi bashkë. Prandaj të dashur deputet, në veçanti për çështjet që prekin interesin kombëtar, duhet të flasim me zë të qartë e të kemi qëndrim të përbashkët, me zotimin se kjo republik ka institucione që i dalin zot edhe në momentet më të vështira. Të nderuar deputet, ju siguroj se detyrën e kryetares së kuvendit do ta ushtroj me panshmëri, integritet dhe përkushtim të plot institucional. Dera ime do t'jetë e hapur për çdo deputet që sjell ide, kritik apo propozim që e forcon një kuvend funksional dhe një republik moderne. Ju ftoj që dallimet tona politike t'i kthejmë në energji që na shtyn përpara për t'u përballur me përgjegjësitë e mëdha që na presin. Kosova e meriton një kuvend që punon me dinjitet dhe përgjegjësi, qytetarët meritojnë një politik që i dëgjon, që vepron dhe që e mban fjalën. Kjo është puna që na pret dhe këtë standard do ta ndjek secilën ditë të këtij mandati. Le ta shfrytëzojmë pra këtë mandat për të ndërtuar besim, për të forcuar institucionet dhe për ta quar vendin përpara.
Le ta mbajmë këtë shtëpi politike të hapur dhe të drejtë për secilin që hyn këtu, sepse ky është thelbi i demokracisë. Në këtë frymë ju falenderoj për besimin dhe ju uroj punime të mbara kësaj legjislature, gjithnjë në shërbim të Republikës së Kosovës dhe të qytetarëve tanë. Faleminderit shumë. Të nderuar deputet, vazhdojmë me pikën e 4 të rendit të ditës, zgjedhja e nënkryetarëve të Kuvendit, referuar aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, rasti numër KO 265/25, datë 8 tetor 2025, votimi në pako i nënkryetarëve të Kuvendit, qofshin ata që propozohen nga 3 grupet më të mëdha parlamentare, apo nga komunitetet që nuk janë shumicë, nuk është shprehimisht i përcaktuar në kushtetutë. I njëjti pra mund të realizohet nëse ka dakordim në mes të grupeve parlamentare apo deputetëve. Në mbledhjen e përbashkët të kryetarit të Kuvendit, zotit Dimal Basha, nga legjislatura e 9, me kryetarët e subjekteve politike që kanë fituar ulse në Kuvend, të mbajtur më 10 shkurt 2026, për përgatitjen e seancës konstituive të legjislaturës së 10 të Kuvendit, është dakorduar nga përfaqësuesit e të gjitha subjekteve politike, pra të pranishëm në këtë mbledhje si në vijem. Votimi 5 nënkryetarëve të Kuvendit të bëhet në pako dhe të mbështetet zgjedhja e 5 nënkryetarëve të Kuvendit. Mbështetur në nenin 67, paragrafi 3 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe nenin 12, paragrafi 3 i Rregullorës së Kuvendit, 3 subjektet më të mëdha parlamentare të dala nga zgjedhjet e mbajtura më 28 dhjetor 2025 e propozojnë nga një kandidat për nënkryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Paraprakisht t'ju njoftoj që kandidati për nënkryetari subjektit më të madh parlamentar duhet jetë i gjinisë tjetër nga i kryetarit. Prandaj ftoj përfaqësuesin e lëvizjes vetëvendosje që ta bëj propozimin e kandidatit për nënkryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Deputeti Kuran Murati ka fjalën. Faleminderit të nderuar kryetare, urime edhe njerë për detyrën e re, të shkoft puna mbar, të nderuar deputet, kolegë nderuar, propozimi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje për pozitën e nënkryetarit është sociologu, profesori universitar, kolegu deputeti zotri Ardian Gola. Faleminderit. Faleminderit i nderuar deputet Murati. Ftoj përfaqësuesin e PDK-s që ta propozoj kandidatin apo kandidaten për nënkryetar apo nënkryetare të Kuvendit të Republikës së Kosovës, deputetja zonja Blerta Deliu Kodra. Faleminderit të nderuar kolegë deputet, Partia Demokratike e Kosovës për nënkryetarit të Kuvendit të Republikës Kosovës propozon zonjën Vlora Qitaku. Faleminderit të nderuar deputete. Ftoj përfaqësuesin e LDK-s që ta propozoj kandidatin apo kandidaten për nënkryetare të Kuvendit apo nënkryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Urnoni nderuar deputet. Faleminderit kryetare, në emër të Ligës Demokratike të Kosovës, për nënkryetar të Kuvendit të Republikës Kosovës propozoj zotin Kujtim Shala. Faleminderit i nderuar deputet. Në bazë të neni 67, paragrafi 4 i Kushtetutës së Republikës Kosovës dhe neni 12, paragrafi 4 i Rregullorës së Kuvendit, një nënkryetar do të jetë nga radhët e deputetëve të komunitetit serb dhe një nënkryetar nga radhët e deputetëve të komuniteteve tjera që nuk janë shumicë. Bazuar në rregullorën e Kuvendit dhe aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, propozimet bëhen me shkrim, tashmë sipas njoftimit që kanë pranuar nga Sekretaria e Kuvendit, ato janë propozuar pra me shkrim, janë proceduar me shkrim. Prandaj në këtë rast, ftoj përfaqësuesin e deputetëve të komunitetit serb që ta propozoj kandidatin apo kandidaten për nënkryetar të Kuvendit. Deputeti Igor Simić. Ndjes. Deputeti Slavko Simić. U ime Srpske zajednice za potpredsjednika Skupštine predlažemo dugogodišnjeg potpredsjednika i poslanika Skupštine gospodina Slavka Simića. Atëri propozuar është deputeti Slavko Simić.
Tani ftoj përfaqësuesin e deputetëve të komuniteteve tjera që nuk janë shumicë që ta propozojnë kandidatin apo kandidaten për nënkryetar në kryetarit të kuvendit. Deputeti Elbert Krasniqi ka fjalën. E nderuara kryetare, të nderuar deputet, në grupi multietnik propozojmë Emilia Rexhepin për nënkryetare të kuvendit. Ju falenderoj. Faleminderit i nderuar deputet Krasniqi. Ju njoftoj se nënkryetaret e kuvendit zgjidhen me shumicën e votave të gjithë deputetëve të kuvendit, pra së paku 61 vota për. Në seancën konstituive nuk lejohet debati, e përmendi edhe kryesuesi zoti Avni Dehari. Konstatoj se në sallë janë të pranishëm 116 deputet. Prandaj me këtë rast, luz deputetët që me ngritje dore. Atëherë 115 deputet, luz deputetët që me ngritje dore të deklarohen për 5 kandidatët e propozuar për nënkryetar të kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Presim vetëm derisa të na vijë njoftimi për numrin e deputetëve që kanë votuar për. Atëherë, të nderuar deputet, për nënkryetarët e kuvendit, 104 deputet kanë votuar për, 3 deputet kanë votuar kundër dhe 6 deputet kanë abstenuar. Me këtë rast, konstatoj se kuvendi zgjodhi 5 nënkryetarët e kuvendit, më lejoni që vetëm edhe t'i lexoj emrat, pra deputetin Ardian Gola, deputetën Vlora Qitaku, deputetin Kujtim Shala, deputetin Slavko Simić dhe deputetën Emilia Rexhepi. Me këtë rast, pra me zgjedhjen e nënkryetarëve të kuvendit, Kuvendi i Republikës së Kosovës konsiderohet i konstituuar, prandaj urimet të gjithëve.